Objektiv kryesore e monitorimit të vendeve të mbyllura apo të privuara nga leria, si që janë qendrat e parabulkimit dhe shërbimi korrektus, është padyshim që ti identifikojmë qoftë shkeljet e drejtave të njerit, qoftë ngjecet e sistemit, qoftë mangësitë që ballafaqohet ky sistem. Kemi një avancim të komisjes ligjore, për po shërbimi korrektus ka një leqë, që ka mendoj që e bjen një pozicion dukshëm atë forë sa ka qenë ma përpara. Pastaj, si pikë pozitive, më duha them që ka qenë rishikimi i programeve rehabilituese. Pikë tjetër që duha ta potencoj, ka qenë luftimi i kontrabandës dhe korupcionit, sidomos në instrumet e mëdha, si është Dubrava. Dhe pikë tjetër e cila për ne, si aktivistë të drejtave të njerëzit, ka parashikuar një shqetësim madhor, ka qenë dedikimi i pavionit D për persona me nevoja të veçanta. Gjithmonë duhet pasur parasysh se instrumentet tona korrektuese kanë për detyrë korrektimin me qëllim të reintegrimit dhe risocializimit në shoqëri të personave të dënuar dhe jo ndeshkimin e tyre. Trajtimi i personave të privuar nga liria në Republikën e Kosovës është i rregulluar në raport të drejtë me standardet ndërkombëtare të drejtësisë penale dhe drejtave të njerëzit. Krahas kësaj, përpjekjet tona për të përmirësuar edhe më tej këtë rregullim janë të vazhdueshme. Ne kemi punuar dhe punojmë tutje në krijimin e kushteve ligjore që personat e privuar nga liria të trajtohen me respekt dhe dinjitet, si dhe të kenë çështjet e plot në të drejtat e tyre të garantuara me ligj. Viti 2022 ishte sfidues për trajtimin e personave me çrregullime mendore. Personat me çrregullime mendore nuk kanë pasur, domethënë, hapësira apo pavione të veçanta, nuk kanë pasur institucione të veçanta për tu trajtuar dhe për tu vendosur. Kështu që gjatë vizita monitoruse, thuaj se në çdo institucion korrektues, me përjashtim të qendrës korrektuese në Smrekonicë dhe qendrës korrektuese për të mitur që nuk ka pasur domethënë gjatë vizita monitoruse, në të gjitha qendrat të tjera të monitoruara ka pasur persona me çrregullime mendore. Kjo ka qenë shumë sfiduese për vetë stafin, për me i menaxhu, me i trajtu dhe me i vendos, po ashtu ka qenë edhe tonë sfiduese edhe për të burgosur. Në gëzon fakti që viteve të fundit përdorimi i forcës apo rastet e kesh trajtimit nuk janë fenomen në Kosovë, pra në institucionet korrektuese, por ka raste të izoluara. Gjatë vitit kaluar, ne kemi pasur në një rast në qendrën korrektuese në Dubrov, ku kanë qenë të përfshirë dy të burgosur. Numri i rasteve të lëndimeve, vetë lëndimeve dhe të ndimve të vrasjeve, vazhdon të jetë në rritje, ku vetëm qendrën e parabulkimit në Prishtinë gjatë vitit kaluar i kemi pasur 14 raste të tentim vetvrasjes. Kemi vërejtur që deri me tani ato plane dhe me thonë që janë të parapame si plane individuale të trajtimit, programe risocializuese dhe rehabilituese, nuk e kanë dhënë efektin e tyre të burgosurit, sepse zakonisht janë plane apo programe të përgjithshme. Ka kontrabond në Burgje, ne sigurisht nuk përflasim të për qendra kulturore, nuk përflasim as për ndër një shëqri kulturore artistike, po jemi të folë për institucione korrektuese ku mbahen njerëz të privuar nga liria. Naturisht edhe këtu, në rast të vetëm marim një krahasim shumë shkurtër me vitet e kaluara, për njoftimin tuaj, vetëm gjatë dy viteve të kaluara, ne kemi 11 raste të adresuara në institucionet përgjegjëse për kishpërdorim të detyrës, për kontrabandë dhe për korrupsion. Tani kur po flasim këtu, tani e kam pranuar edhe një vendim që sot është larguar nga puna edhe një mbikëqyrës i lartë, i cili është identifikuar apo është hasur në kishpërdorim të detyrës zyrtare apo në marrjet e mitës. Kjo luft e pa kompromis do të vazhdoj edhe me tutje. Vetëm gjatë vitit 2022 kemi mbi 60 raste të parandalimit të futjes së kontrabandës në institucione korrektuese. Natyrisht, këto kritika për vendosjen e këtyre personave ju duhet t'i adresoni te gjykata, sepse ne jemi të obliguar vendimet cilat të shohen nga gjykata, ne vetëm duhet t'i zbatojmë. Sigurisht edhe kemi adresuar. Shtetit tonë i mungon një plan strategjik për trajtimin e personave me çrregullime mendore. Se na e kemi obligim ligjor që personit një jep mosën, cilën na mendojmë që është e përshtatshme konform shëndetit dhe veprimet që i ka kryer. Sfidë për ne dhe mbetet shumë e madhe, kur na duhet një caktu dhe të personit me majtë para burgimin në Institutin e Psikiatrisë Forenzike, për shkak se i njëti
ka dokumentacion, ka dëshmi, ka dhëna, që do thotë vepën e ka kryer për shkak të rregullimeve mendore dhe ka nevojë për trajtim psikiatrik mendor, edhe do thotë njëti nuk mund të sistemohet në institutin e psikiatrisë forenzike për shkak të kapaciteteve të limituara që i kanë ata. Edhe në këtë rast do thotë shërbimi korrektues dhe nëse gjykohet bina para një sfidës se ku me vendosë.